Opozita e bashkuar akuzon kryeministrin Rama dhe majorancën socialiste se po përpiqet të prish marrëveshjen e 5 qershorit me propozimin për ndryshime kushtetuese. Sipas koalicionit opozitar, ky akt minon procesin e integrimit evropian të vendit dhe dëshmon përpara opinionit publik se Edi Rama për pushtetin e tij personal është në gjendje të hedhë në erë të ardhmen europiane të Shqipërisë. Çdo lloje pisët për të ndryshuar në mënyrë të fshehtë të njëanshme kushtetutën nga njeriu që është i tmerruar nga zgjedhjet dhe vullneti qytetarëve. Është dëshmi e fundit të tij të pashmangshëm. Ky akt rikonfirmon se Edi Rama është një mashtrues tinzar, që për pushtetin e tij shet interesat e vendit dhe të shqiptarëve, rënon procesin e integrimit evropian dhe izolon Shqipërinë, duke kërcënuar rënd stabilitetin politik dhe shoqëror. Për opozitën, ndryshimet të tilla kushtetuese duhet i nënshtrohen një debati të gjerë publik, dhe është populli ai që duhet të shprehet për ndryshime në ligjin themeltar të shtetit. Kushtetutën dhe sistemin zgjedhor e vendosin vetëm qytetarët me referendum popullor. Opozita e bashkuar i bindet vetëm vendimeve që marrin qytetarët dhe jo interesave kriminale të pushtetit personal të Edi Ramës. Në një reagim tjetër më herët, Partia Demokratike sqaron se propozimi për të hapur listat është një përpjekje për të mashtruar shqiptarët. Nëse një parti politike fiton 15 mandate në Tiranë, atëherë 11 janë nga listat e mbyllura të partisë dhe të caktuar prej saj, dhe vetëm 4 deputet mund të zgjidhen nga qytetarët. Kjo sipas opozitës rrëzon alibin e Edi Ramës se do të hap listën, duke zbuluar se qëllimi i vërtetë i ndryshimit është heqja e koalicioneve para zgjedhore.